Qyteti I Durrësit nuk ka regjistruar sot asnjë rast pozitiv gjatë 24 orëve të fundit. Shpërndarja gjeografike e rasteve aktive me koronavirus në vendin ton tregon se qyteti bregdetar ka pasur sot 31 raste pozitive, po aq sa ditën e djeshme. Ministria e Shëndetësisë në raportimin e të dhënave ka bërë me dije se gjatë 24 orëve të fundit është konfirmuar vetëm një rast pozitiv në Tiranë, nga 177 testime të kryera për të dyshuar të prekur me COVID-19. Çfarë tregon se pas më shumë se 2 muajsh, kurba e situatës së koronavirusit në Shqipëri ka pësuar një rënje drastike. Qyteti bregdetar ka kaluar sot një ditë tjetër me vranësira të theksuara, ndërkohë që ka pasur lëvizje normale në ditën e dytë të rihapjes së aktiviteteve publike. Kushtet atmosferike kanë qenë sot me alternime, kthjellimesh dhe vranësirash gjatë gjithë paradites, ndërkohë që vranësirat janë bërë më të dukshme në pjesën e dytë të ditës. Temperaturat e ajrit kanë qenë konstante në mëngjes, por janë ulur disi në mesditë, ndërkohë që era ka fryrë e lehtë në tokë dhe mesatare në det.